Exactly, to not let him play the game he has played so long with giving a little bit in and then going two or three steps back. So we have to send very clear messages. Saktësisht, të mos e lënë të luaj lojën që ka luajtur kaq gjatë, duke ecur pak përpara dhe më pas 2 ose 3 hapa prapa. Pra ne duhet të dërgojmë mesazhe shumë të qarta dhe nuk janë kundër Serbisë. Ata kishin synimin të miratonin të përmirësojnë situatën në rajon. Kjo ka nevojë për një gjuhë të qartë. Gjuha e qartë para së gjithash është të heqin masat negative nga Kosova, sepse Kosova është e gatshme dhe po thotë se marrëveshja e Ohrit është detyrueshme për ta. Pra kjo do të ishte një pikë shumë e rëndësishme, por natyrisht duhet të kemi një perspektivë më të gjerë duke përfshirë Serbinë dhe Kosovën në një rrugë evropiane. Ajo që kemi parë deri tani nuk ka çuar në një rezultat pozitiv. Pra negociatat me Serbinë kanë vijuar me vite me radhë. Përsëri mesazhim është sinjale të qarta, shenja të qarta, dhe kjo do të thotë se duhet të pranojmë që dialogu i normalizimit po dështon. Kemi nevojë për një qasje të re për të dy vendet. My message is clear signals, clear signs, and that would mean that we have to acknowledge that the normalization dialogue is failing. We need a new approach for both sides.